мне вас кредит. Мы волонтеруем, нам в фамилии разводил, что две сделали. Он дает 2-3 минуты, чтобы это все не дуримы. Да, уорри, да, дыр. Tanderuar o gjallarë që u përfoqët në mënyrën tuaj që të ndëroni e të lutën e Allahut krijuesit që të është probleme gjenet. Tanderuar të gjithë pjesë marsë të këti shtubimit të mortës. Unë disa herë kam bërë be që nuk do të plasë ma në përvoreza. Mirë po, do njerë që lonë që pa tjetër kur duhet të ndë një fjallë për dëndyrë, parës në odhjë të regova, njërën prej epizodeve të jetës së time neve me luftëtarë të lirisë. Pasë dekis, pasë rënjës heroikit të tonit, unë të i në i thojshë daj kurse tezeve të tonit teze. Njona mu drejtu sa pre nga ti mu teze. Dhe shtonit këthi teze, e unë për tonë teze, kur gjithë keqë s'ka. Daj e kom thirë unë, se vesh një daj e kom rëllëvec, pra ndë edhe kam të drejt ju marë 2-3 minuta, në mënyrë që të gjithë së bashku vlazërisht, ashtu që shë kemi për cjellur të gjithë të rënët për lirinë e Kosovës, pikrish në këtë lëndin, ta për cjellim edhe dhe ndyrë. Sepse, ma merë mendja, edhe në odhju folja ju i këkop zemër, 250 burra, e gra, e fmi, me i për cjellë në dynja, në në thikët e shkaut, zemër është bë kjo, së është guri, edhe ja kemi gri. Pra ndaj, dhe dyrë, i ka ra që të bëjë gajretin e burrëve, e ka për cjell dhe një sny të dhe zxaf, e ka për cjell fitimin e dhe së islam, e ka për cjell enverin e dhe së qrem, e ka për cjell gjelalin e halas gjyll, e ka për cjell sanedinin e halas gjyll, e ka për cjell sinanin e halas gjyll, e pastaj ka për cjell dhe një islam, ka për cjell dhe një muarem, e ka përcjell dhe në agim, e ka përcjell dhe një stret, e ka përcjell dhe një smet, e tash në fund, sigurisht e ka përcjell dhe një Ibrahim, dhe një Laz, dhe një Sak, e dhe një Musli, edhe tash parë disa dite, të gjithë bashkarisht, po ki gjemat e kemi përcjell, edhe dhe një avdi, njerën prejve primtarve të shquar, kratë të djallë të dhe zdyrë. Për veti, nuk ka familjen krushet madhe që se u komo ngër bukën. Zotë i shlala ja ushton bereqetin juve e nipave së të nipave. Dhe zdyrë pak ma shumë, i shlala zotë i edhe unë përthem si për gjallartë e shpërblen me gjenet. I shlala ja dhuron libri në shajt edhe u zonë ka duhet të prejen të gjithë të shpirtër që kanë bërë mirë në këtë botë. Unë nga zemre ime, në emër të shokve të mi, ju falemderoj durakët. Ju falemderoj tërë krushën e male për gajretin që keni bërë në të përcjellur të rreth 250 të vrarve. I falemderoj edhe familjen që do të bëjnë gajret, që do të përpiqen me ndërru 3 ditë. Unë edhe njerë po ju them falemderit ati lavdi i qovë, shala nga ka bo halal, edhe ju i shala nga bëni halal për këto fjallë. Ju falemderit shumë. Pejte e falemderit.